60 shtetas shqiptar prej gati 24 orësh vazhdojnë të jenë bllokuar në pikën e kalimit kufitar të kapshticës. Policia kufitare Juglindjes i ka bllokuar ata në tokë neutrale me Greqinë, aty ku pjesa më e madhe e tyre qëndrojnë nga dita e shtunë, mes cilve janë dhe 4 gra 10 burra të moshuar, burime që vijnë nga shtetasit shqiptar që janë bllokuar nga policia jonë kufitare. Në tokë neutrale thanë se aty ndodhen edhe 17 shtetas shqiptar me dokumente helene, siç ka dhe të tjerë me pasaporta greke, por edhe këta nuk janë lejuar të hyjnë në tokën shqiptare. Pas kaq shumë orpritjesh, ata vuajnë edhe mungesë në ushqimeve dhe si dhe ujit të pishëm, ndërsa më të moshuarit kanë edhe probleme shëndetësore, pasi kanë kaluar natën jashtë në temperaturat ulta, shoqëruar me rreshje shiu e dëbore. Burime të siguruara bin të ditur se të moshuarit janë lejuar të kalojnë natën në furgonin e policisë, ndërsa të tjerët kanë qëndruar pranë zjarreve të ndezura jashtë. Megjithatë, policia kufitare kapshticës, ndryshe nga gjitha herët e tjera, nga dita e djeshme, ka ulur traun për të mos ta ngritur më. Tra, i cili bëjnë me dije burimet siguruara, ngrihet vetëm me urdhër nga lartë, siç edhe është ngritur herë të tjera. Po vdesin njerëz, thoya. Ka vetë temperaturë më në fund, thoya. Ke kamat e poshtë ka çaj, veç me fal televizorin e asaj lloj përgjigje, thoya. Çu po një 8 minuta ka kupe, thoya. Rafet i Ramës.